Ejo, përshëndetje djem, unë jam Gjemali edhe sot jemi këtu në një video tjetër në kanalin tonë që keni po edhe keni lexuar për titullit. Sot jena me një video reaction, pro roll her këm bu reaction në kanal tem, po sot jem të dorsh me bu reaction pro një kong të për të furt që është Ever BeyondMG. Është këngëtori jemi preferu me dhe jem të jabu për po reaction. E ka qitë kongë para një 7 minuta, 10, sopje di, në 9-10 minuta e ka qitë. E kum prit shumë kit kong edhe tash erdh koha me bo reaction. Erjoni e kishin ngu, premiera kon e kishin ngu, nëse kum ngu tash ta kryet premiera. Tha pjesa parë tha 6.10 dhe pe e jap notën, a pjesa dytë tha 1000 tepër e fort pjesa dytë ke. Qështu të më thumë thaj se e kishin ngu. Mos harni ju veç me bo like edhe subscribe, shkojna tash direkt na me reaction ta shohim se çfarë kong e o 3 minuta te koka, kështu që mos harni që të vidojmë një 50 like. Kështu që shkojna direkt me video. Peace. Okay, shkujna, let's go! Yeah, biti të koka flok, që tu mëro pa që shumë të e po, biti koka flok. Yeah, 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 boom. Yeah, yeah, yeah. Në autostratë të ujdi kam engi, po që të pëti edin. Ku, në autostrad, gjojnë t'i kolt, e am gje, po qëtë flok. Të sone në lisharik, se mbesh qëtë me po e bëj për euro. E marë për euro, veç për dinero. Ja, ja, në autostrad, gjojnë t'i kolt, e am gje, po qëtë flok. Ku, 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 kolt e kaka. Se mbesh qëtë me po e bëj për euro. E marë për euro, veç për dinero. Ja, ja, gjojnë shumë. Tepër, tepër, dhe qëtash s'pëdi, s'pëdi shka mi e thonë. Tepër, amo tepër, tepër fort. Së për ditë unë jëmë linë për mos me dek që ato pëmë thëjnë mu kampioni. Për kënë është disë që kjo të regoni poshë në komente. Se unë, si më ka e di, se me ditë unë e në kisha thonë. Ate jo se në që ma kish marrë menja, po së po anësi. Kështë që te për koka e fort dhe që ta shëtë unë përqy te për ashtu. Kur toti, toti, eve nuk nona pa nol zoti. Ti po full po unë sot janë ty. Se kejt men ti kom te moni. Që shtak zë nona në ma shpejt. E të algona unë pe loqi. Këto ko marrë pa bashkunim. Qërma të kalju më në film. Si të ratët jetin stil që të ske poti. Ma unë e kejt bodi jok mu unë e mirë. Aj mirë me dhe naftit. Unë e ta që kur dhëm ta që. Unë dhe ta gjithë për të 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 të. Në autostratë qoj di kom engi, po që tjak po ti edin që sune në lisharik. Se mbesh qëtë me po e bëj për euro, e marë për euro, veç për dinero. Ja, ja, në autostratë qoj di kom engi, po që tjak po ti edin që sune në. E ka kollë, ne, së di shka me thonë e ka kollë, valoj, po. Te për kam pëlqen. Erjoni që ja kishtë dhënë notën 6 pjesa por, 6 pi 10 dhe pjesa 2 e fort, dhe me thënë 10 pi 10, 1000, sa tha, 1000 dhe 1000 prej 10 dhe une të dy pjesë këmë të ajo forta dhe që tashë kam pëlqen shumë, tashë tashëm edhe në dirin fund videos edhe tashëm se qka është. Te për kam pëlqen, nuk jem të doshtë me dhe me thënë masë Erjoni së pëlqen unë e pëlqej, po te për kam pëlqen, pa i gore. Okej, do me thonë tash që kjo më dhe këtë kjo ka pjesa 2 që shpëshqit se unë druket skena. Kështë që tashojmë edhe që kjo pjesë tashojmë. Erjoni tha që është pjesë e port. Erjoni i këshyri pi tekse edhe ma shumë kongë. Mu më pëlqan edhe pi bitit e këshyri pi tekse edhe ma sanena pi spotit. Kështë që gjingji. Rinalt helikopter, kap ma dorën haver. Qëta? Rinalt helikopter, shëja zonin haver. Kap ma dorën flëturojmë, se s'ke po kur kënë më dhvest. Kap ma dorën flëturojmë, se s'ke po kur të më dhvest. Let's go! Dhe dhipin e kom tren, nuk po nolën që të rënet. Ja kom nolën në ljopeze, e kom su me gatu krej. Nuk pelloj, po flin tok me ra. Pe mojna vo hëro, kini kini pa bole vla. Roki një kini pa bole vlo, më zbën me më shoh. O Allah, dy disa do me thonë
cilët i dalova dhe që tash. Kështu që për qëto dy disa të regoni cilët jo mërë menja që ja u ka bu qëto dy disa, të regoni poshtë në komente. Yeah. Në të stratë që i dikallë e ngri, po që tjak po ti edin që sune në lisharik. Se në vështjet me po e bëj për euro, e mërë për euro, veç për dinero. Në të stratë që i dikallë e ngri, po që tjak po ti edin që sune në lisharik. Se në vështjet me po e bëj për euro, e mërë për euro. Kall, babo, kall, es, për disha me thonë për gënjerit, e për kam dhe es. 4, 2, kjo mengu, disa erë musën bëhet bajat mëre, oj. Ndokë që aty, a keni po mje a mu dëk mu? Te gjam për dikallë, e di. Qare? Jo, Neptuni Jusk, Jusk, dhe më thëmë kjo i Gjilanit. Tërgoni ajo që kënë Gjilan, dhe më thëmë që kjo pjesë meni të Neptuni edhe Jusk. Se po shkje që. E për bi. Yeah. Boba e, boba, konga e fort, gjithë shka e fort. Që kjo këtë jemë? Te për o kam pëlqen, te për nota jem për këtë kong, pinishi dhe në dhejt dhejt, pinishi dhe një qinë, një qinë babo, te për e furt konga, te për o kam pëlqen. Nësë ju pëlqen që kjo video dhja mësar një edhe dëni me vazhdu me najkong tjetër, në një artistit që ka me qitë tash, veç, i sholla, nështë e bëja dhe ferë, si dje se kish me qitë tash me 3, me 8 prill, a i nëzbesoj që i bënë copyright, se do në gjunit e kisha bu për bënë copyright. Po, për që të video 50 like-a nëse dëni me vazhdu me reaction në atjerë. Me reaction në atjerë nëse dëni 50 like-a në që të video, edhe GG. Do me thë nëshoj me konë vazhdojna. Peace out, shimi video tjere, ju dëmë ke gjema edhe... Tung tung.